Dje pas mesnate në Ersir, kuvendi miratoi ligjin për legalizimin e kanabisit, një ligj kritikuar nga të gjithë dhe i paraemëruar se do dëmtoj të ardhmen e vendit, i cili ka institucione mjaft të dëmtuara dhe të kompromituara për të kontroluar zbatimin e një ligji kaq delikat, Edi Rama mbajti premtimin që u kishte bërë narkotrafikantëve si shpërblim edhe për zgjedhjet e fundit dhe gjitha shërbimet që ata kanë bërë për të mbajtur me çdo çmim regjimin e tij në këmbë.